Studentët e sapo diplomuar kanë një interes pranë zyrave të punës për të gjetur një vend pune. Kështu shpreh drejtori e zyrës së punës Shkodër Rozafa Zmiani, që bëri të ditur se 88 persona nga mosha 21 deri në 25 vjeç, pra të sapo diplomuar, kërkojnë punë pranë drejtorisë rajonale të punësimit, ku 73 janë me bachelor, ndërsa 15 me master. Po marrim mosha 21 deri 25 vjeç, 88 punëkërkues pa punë. Tash në këto po i ndaj prap. 73 janë me bachelor dhe 5 muajt janë me master. Këto janë kërkesat aktuale. Faktikisht ka një interesim të pjesës punëkërkuesve të papunë që sapo kanë mbaruar shkollat të vinë pranë zyrave të punës, për arsye sepse ne bëjmë një lidh ndërlidhim edhe praktikat. Zmiani bëri të ditur se pjesa më e madhe tyre vin nga Fakulteti Ekonomik. Shumica i vin nga Fakulteti Ekonomik. Kemi pak edhe nga juridiku, biokimia, gjithë kërkojnë profesionin e vetë, por sa është arritshme të mvehen në profesionin e tyre, kjo është tjetër problem. Ndërkohë, aktualisht pranë drejtorisë rajonale të punësimit Shkodër, numri i personave të papunë që kërkojnë një vend pune arrin në 5.363 persona.